Bashkia e Vlorës ka vendosur që shërbimi pastrimit gjatë sezonit turistik të vendoset në shina të rregullta. Në këtë kuadër pritet që të përcaktohen orare të caktuara, të cilat do të bëjnë të mundur zhvillimin e këtij shërbimi apo depozitimin e mbetjeve, sidomos nga bizneset në orare të caktuara. Në këtë kuadër pritet që ditën e hënë të zhvillohet një digjes publike me bizneset organizuar nga Bashkia e Vlorës. Bashkia e Vlorës, e cilës son si një konsultim publik me biznesin për përcaktimin e orareve të pastrimit për gjatë sezonit turistik, ndërsa konsultimi do të zhvillohet sipas rajoneve. I pari do të jetë rajoni numër 2, i cili është edhe rajoni më problematik në këtë drejtim, pasi përfshin një pjesë të Bregdetit që do të thotë zonën e ujit të ftohtë dhe lungomares. Ndërsa pas rajonit numër 2, që do të nisë konsultimin në orën 10 pranë Pallatit të Kulturës, do tjetë ralla e rajoneve 1 dhe 4 dhe më pas rajonet 3 dhe 5. Si pas burimeve zyrtare nga Bashkia e Vlorës, pritet që këto konsultime publike me biznesin në të 5 rajonet e qytetit të zhvillohen në të njëjtin vend, pra në sallën e mbledhjeve të Pallatit të Kulturës Labria. Vitet e kaluara, bizneset kanë qenë problematike në drejtim të hedhjes së mbeturinave, ku nuk kanë respektuar asnjë orar. Por pritet që tashmë Bashkia e Vlorës ta vendosë në rrugën e zgjidhjes, ndërsa urdhri nuk do të jetë vetëm në fuqi për bizneset në zonën bregdetare, që kanë edhe fluksin më të lartë, por në të gjithë qytetin. Mjafton të edhësh një vështrim këtë të shtunë në rrugët e Vlorës për të vënë re problematikën nga mbeturinat pa nisur ende mirë sezoni, ku në mes të ditës kontenierët kanë qenë të mbushur me mbetje urbane. Pritet që Bashkia e Vlorës të punojë në këtë drejtim me biznesin, të cilit do t'i përcaktojë edhe orare zyrtare se kur do t'i hedhin mbeturinat në kontenier në të gjithë qytetin, të paktën për sezonin turistik, për të mos sjellë problematika në drejtim të mbarvajtjes së tij dhe fluksit të madh që do të vi për shkak edhe të pushuesve të shumtë që do të vizitojnë Vlorën gjatë verës.